Me motivacionin për kontributin e tij të jashtëzakonshëm në forcimin dhe zhvillimin e marrëdhënieve bullgaro-shqiptare, presidenti Bujar Nishani është dekoruar nga homologu bullgar Rosen Plevneliev me urdhrin më të lartë të Republikës së Bullgarisë Stara Planina të Gradës së Parë. Gjatë ceremonisë zhvilluar në Sofje, kreu I shtetit falenderoi presidentin Plevneliev për vlerësimin dhe shprehu mirënjohjen për mbështetjen e Bullgarisë ndaj Shqipërisë në procesin e integrimit evropian. Ju falenderoj për vlerësimin dhe dua të shpreh mirënjohjen për mbështetjen e vazhdueshme që Bullgaria I ka dhënë Shqipërisë në procesin e integrimit evropian. Me bindjen se kjo mbështetje nuk do të mungojë edhe për hapjen e negociatave të aderimit në Bashkimin Evropian. Shqipëria është e gatshme për të zhvilluar e forcuar më tej marrëdhëniet miqësore e të bashkëpunimit me Bullgarinë, në dobi reciproke, por edhe për të gjithë rajonin e Evropës Jugëlindore. Kjo është medalja e dytë e këtij niveli për presidentin Bujar Nishani. Në vitin 2014 ai është vlerësuar nga homologu italian me medaljen e urdhrit të meritës së Republikës Italiane, kalorësit të kryqit të madh.